Fshati i Vogël Surd është vendi që ka furnizuar për dekada të tëra pjesën më të madhe të Hungarisë me pemë krishtlindjesh. Banorët e këtij fshati janë të shqetësuar se jetesa e tyre mund të jetë në rrezik, pasi pyjet e pishave po zvogëlohen për shkak të ndryshimeve klimatike. Në Hungari, ka lloje të ndryshme pishash krishtlindjesh. Disa prej tyre nuk janë vendase, por janë mbjell në fillim të shekullit të 20. Pishat janë ndikuar negativisht nga ngrohja globale, jo vetëm për shkak të thatësirave të shpeshta, por edhe si rezultati insekteve që han drurët. Pemët shkatërohen nga insektet e mërzitshme, të cilat priren të shumohen në motë të ngrohtë. Në kodrat e Surdit, pranë kufirit me Kroacin, hungarezët të rritin deri në 2 milion pisha. Kultivuesit thonë se tani duhet të spërkasin plantacionet e tyre 3 herë në vit me insekticide për të shmangur grabiçarët e vegjël. Janos Kanaz, kryetari i bashkisë të Surdit dhe kultivuesi pishave, shprehet se nëse kjo situatë vazhdon, pritet të shkaktohen probleme edhe më të mëdha. Fatkeqësisht, gjërat po ecin keq. Bredhi është goditur nga infektimi. Po ashtu duhet të spërkaten 3 herë edhe llojet e tjera të pishave. Pema më e prekur nga ndryshimet klimatike është bredhi. Kot po i spërkasim. Insektet drurore futen thellë dhe ne nuk mund të ndalojmë sëmundjen. Tani na duhet të spërkasim plantacionet më herët, që kur pemët janë bim të vogla. Kam 10 vjet që merrem me rritjen e pishave dhe vërej që gjithnjë e më shumë sëmundje po prekin sipër faqet e pyjeve. Ky fenomen shkatërues po na kushton shumë, sepse duhet të spërkasim pemët për t'i shpëtuar ato. Krye Bashkiaku shprehet se banorët duhet të rrisin çmimet me rreth 20% këtë vit për shkak të kostos së insekticidit, por kjo është e pamundur, pasi hungarezët janë goditur nga inflacioni dyshifror dhe nuk do të jenë në gjendje të paguajnë një shumë më të lartë për pemët e krishtlindjeve. Të gjithë do të donin të shisnin pishat e tyre, pasi kjo është jetesa e tyre. Për tregëtarët, më mirë është që t'i shesin me çmimin e vitit të kaluar, se sa të mbeten pashitur. Të gjithë po e shohin që njerëzit kanë munges parash. Në vitin 2022, pyjet me pisha në Hungari, kryesisht me pisha skoceze dhe pisha e zez, zinin më shumë se 175.000 hektar tokë. Kjo është më pak se në vitin 2019, kur kishte 185.000 hektar, si pas të dhënave të qëndrës kombëtare të tokës. Ndërsa në vitin 2008, pyjet me pisha përbonin 12% të të gjitha zonave pyjore të Evropës qëndrore dhe utkur në 9.37% deri në vitin 2022. Laszlo Galhid, një zyrtar i programit pyjor në fondi botëror të kafshëve të egra në Hungari, shprehet se mundësitë e zhdukjes së pishave në Hungari janë shumë të vogla. Klima kontinentale e Hungarisë nuk është me të vërtet e favorshme për pishat dhe kjo është shoqëruar me ndikimet përforsuese nga ndryshimet klimatike, me thatësirat e gjata dhe verë më të ngrohtë. Kjo ka rezultuar që insektet e llojeve të ndryshme të jenë në gjendje të sulmojnë këto pemë më lehtë dhe më ashpër. Në Hungari, në zonat ku është dashur të priten pyjet halore, pishat janë zëvendësuar nga pyje gjethërënës e vendase, të cilat duken si një shtresë argjendi. Si pas zyrtarit pyjor, ishte njeriu që i mbolli pishat dhe ndryshimet klimatike po i zhdukin ato.